neve nuke mohoj Musa. Neve dum shumë se është profeti i madh. Ne nuk e mohojmë Isan apo Jezusin, ne e dum shumë se është pejgamberi i madh. Ne nuk e mohojmë Teuratin që i zbriti Musas, ai ishte original libri i shenjtit të madhit Zot. Ne nuk e mohojmë Ungjillin original që zbriti Isas, sa ishte libër si Kurani i madhit Zot. Pra me drejt Zotit i besojmë gjithë se s'na lejohet neve me përça. Ato janë gjithë të Zotit gjithësisë. Ato janë pishtarët ndriçues kësaj bote. Ato janë orientuesit e shpirtrave dhe zemrave të njerëzimit, qoftë Musa, qoftë Isa Jezusi, qoftë Muhamedi alayhis salam. Atyre i erdhen librat e shenjtë. Ato jetuan me të madhin Zot. Ato ishin pejgamberët e mëdhenjti. Ato janë rrezatimi i çdo zemre të muslimanit dhe të muslimanës. Ato janë yjet e shpirtrave të besimtarëve dhe të besimtareve. Ne i besojmë ato të gjithë dhe gjithë botën e ftojmë ti besoj kështu. Pa devianca, pa mohur njërin dhe pa shtuar tjetrin, dhe pa graduar njërin dhe pa graduar tjetrin. Gjithë ishin të madhit Zot, pishtar ndriçues, librat e shenjtë zbritën atyre, kush i rrok ato në totalin e tyre, jeton fizik në këtë botë dhe shkon në xhennetet dhe përjetshme në botën tjetër. Kjo është sqarimi. E inshallah i madhi Zot na bën deri për tyra. Amin. Kulumatu stemi'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin.